Të nderuar televizionistë, përshëndetje, unë jam Flutura Kasa dhe do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion. Ju njohim me zhvillimet e ditës. Një ngjarje e rëndë ka tronditur sistemin e drejtësisë shqiptare. Gjyqtari Astrid Kalaja është ekzekutuar me armë zjarri brenda sallës së gjyqit gjatë një seance për një çështje pronësie. Nga të shtënat mbetën të plagosur edhe 2 persona të tjerë babë bir, ndërsa autori i dyshuar është arrestuar në vendngjarje. Një akt i paprecedent të dhuna u regjistrua pas ditën e sotme në ambientet e gjykatës administrative ku gjyqtari Astrid Kalaja u qellua me armë zjarri gjatë seancës gjyqësore dhe humbi jetën. Ngjarja ndodhi në momentin që gjyqtari po shqyrtonte një çështje administrative për kundërshtim të veprimeve përmbarimore. Sipas të dhënave paraprake, autori i dyshuar Elvis Shkambi është futur e armatosur në sallën e gjyqit dhe ka qelluar në drejtim të gjyqtarit Kalaja. Nga të shtënat mbetën plagosur dhe 2 persona të tjerë babë bir, Rakip dhe Ervis Kurtaj, të cilën ndodhen në spital jashtë rrezikut për jetën. Menjëherë pas ngjarjes, forcat e policisë kanë ndërhyrë dhe kanë vënë në prang autorin e dyshuar, ndërsa arma e krimit është sekuestruar. Ende nuk dihet si ka mundur i dyshuari të hyjë armatosur brenda godinës së gjykatës, ndonse në hyrje ndodhet detektori i metaleve dhe kontrolli i sigurisë. Sipas burimeve hetimore, Elvis Shkambi është në konflikt të gjatë për pronën në zonën e Shkodrës, një çështje që zvarritet prej vitesh nëpër gjykata. Ai kishte pretenduar publikisht, madje edhe në një emision investigativ, se një provë që e konsideronte të tillën i është uzurpuar me dokumente të falsifikuara. Shkambi kishte fituar fillimisht në shkallën e parë, po më pas gjykata e apelit i kishte kthyer çështjen për gjykim për shkak të mungesës së disa dokumenteve në dosje. Pikërisht kjo çështje dyshohet të ketë qenë dhe shkaku që e çoi autorin drejt aktit ekstrem, duke kthyer sallën e gjyqit në skenë tragjedie. Autoritetet kanë nisur një hetim të gjerë për zbardhjen e rrethanave të plota të ngjarjes, ndërsa Ministria e Drejtësisë dhe Këshilli i Lartë Gjyqësor kanë dënuar me tone të ashpra aktin, duke cilësuar një sulm të drejtë për drejtë ndaj drejtësisë shqiptare. Trupi i gjyqtarit Astrid Kalaja është dërguar në morgun e Tiranës për ekzaminime mjekoligjore, ndërsa tronditja në radhë të gjyqtarëve dhe stafit të gjykatës është e thellë pas këtij akti të pashembullt në historinë e drejtësisë shqiptare. Vrasja e gjyqtarit Astrid Kalaja në sallën e gjyqit ka tronditur institucionet më të larta të shtetit. Presidenti i Republikës Bajram Begaj dhe kryeministri i vendit Edi Rama kanë dënuar ashpër aktin, duke cilësuar si një atentat ndaj sistemit drejtësisë dhe duke kërkuar masa të menjëhershme për sigurinë në institucionet gjyqësore. Ngjarja tragjike që tronditi sistemin e drejtësisë shqiptare ka nxitur reagime të menjëhershme nga presidenti i Republikës dhe kryeministri. Gjyqtari Astrid Kalaja, me një përvojë mbi 3 dekada në sistemin e drejtësisë, u ekzekutua me armë zjarri brenda sallës së gjyqit gjatë shqyrtimit të një çështje pronësie. Sipas hetimeve paraprake, autori i dyshuar ishte një nga personat e përfshirë në procesin gjyqësor, i cili hapi zjarr mbi trupin gjykues, duke shkaktuar vdekjen e menjëhershme të gjyqtarit dhe plagosjen e 2 personave të tjerë. Presidenti Bajram Begaj reagoi publikisht duke cilësuar vrasjen si një akt tolerueshëm dhe të tmerrshëm, jo vetëm ndaj një gjyqtari, por ndaj vetë drejtësisë shqiptare. Ai theksoi se ky atentat përbën një goditje ndaj themeleve të shtetit ligjor dhe kërkoi që ngjarja të trajtohet me përbuzje dhe mos pajtim të thellë nga i gjithë shoqëria. Jam thellësisht i trondit dhe dënoj me gjuhë të ashpër aktin e patolerueshëm të vrasjes në krye të detyrës të gjyqtarit Astrid Kalaja. Ky sulm i tmerrshëm ndaj gjyqtarit të shquar, por edhe ndaj drejtësisë si të tillë, është atentat makabër ndaj vetë sistemit, tek i cili ka themelet bashkëjetesa dhe paqja sociale, shkroi ndër të tjera presidenti Begaj, duke shprehur ngushëllime për familjen dhe kolegët e të ndjerit. Edhe kryeministri Edi Rama dënoi ngjarjen e rëndë, duke cilësuar si një akt kriminal që kërkon dëshkimin më ekstrem ligjor për autorin. Përmes një reagimi në rrjetet sociale, Rama shprehu ngushëllime për familjen e gjyqtarit dhe theksoi nevojën urgjente për përforcimin e sigurisë në ambientet gjyqësore. Kjo tragjedi kërkon reflektim për sistemin e sigurisë së brendshme të gjykatave, e cila nuk mund të mbetet një çështje zgjedhje mes policash privat në emër të pavarësisë së gjyqësorit. Kryeministri po ashtu rikujtoi nevojën për ashpërsimin e kodit penal në lidhje me armbajtje pa leje, duke quajtur këtë ngjarje një argument të pakundërshtueshëm për të ngushtuar çdo hapësirë ndaj armëve të palishme. Ngjarja ka shkaktuar tronditje të thellë në opinionin publik dhe ka ngritur shqetësim serioz për sigurinë e trupës gjykues në vend. Astrid Kalaja, i cili njihej për integritetin dhe profesionalizmin e tij, kishte drejtuar për vite me radhë procese të rëndësishme gjyqësore. Ai humbi jetën në detyrë duke u bërë simbol i rrezikut që mbart ushtrimi i drejtësisë në një vend ku ende sfidohet rendi dhe ligji.
Kryedemokrati Sali Berisha ka konfirmuar vendimin e Partisë Demokratike për të mbështetur kandidaturën e pavarur të aktorit Florian Binaj në zgjedhje pjesëme vendore të 9 nëntorit. Në një dalje për mediat nga selia blu, Berisha tha se grupi i mandatuar nga Partia Demokratike do të paraqesë aleatëve sugjerimin për të mbështetur Binaj. Në një dalje për mediat, pas mbledhjes së kryesisë të grupit negociator të Partisë Demokratike, Sali Berisha konfirmoi mbështetjen për kandidaturën e aktorit të njohur Florian Binaj për Bashkinë e Tiranës. Grupi i mandatuar nga Partia Demokratike do paraqesë aleatëve tanë mendimin dhe sugjerimin që të mbështesim së bashku artistin e mirënjohur, personalitetin e shquar të artit, luftëtarin e paepur të kauzave të drejta të qytetarëve shqiptar, komunikatorin e talentuar, e lindur, zotin Florian Binaj. Deri më tani, dakordsinë ka shprehur vetëm Partia Shqipëria Bëhet, por Kryedemokrati shprehu besimin se edhe partitë e tjera opozitare do t'i bashkohen mbështetjes për kandidatin e pavarur. Në këtë dalje, Berisha hodhi poshtë pretendimet se opozita po bllokon punën e Komisionit Rregullator, i cili duhet të miratonte afatet për zgjedhjet e pjesëme vendore. Sipas tij, çdo akt duhet të respektojë kushtetutën, pavarësisht interpretimeve që sipas tij bën këshilltari i presidentit Edi Rama. Pra, ata do respektojnë kushtetutën. Sepse avokatët e Erion Velis, me sa di unë, dekretin Bajram Begos, e presidentit, e kanë quën gjykatë kushtetuese përsëri. E kanë quën. Është një drejtë e tyre. Dhe sigurisht, çdo jurist nuk mund bëhen as Rusmail, as Bajram, as Edi Ram. Të qëndrojnë ligjit. Ligji kërkon që të pritet vendimi i gjykatës. Me këtë vendim, Partia Demokratike tregon një strategji të qartë për zgjedhjet e pjesëme në Tiranë, duke u përqendruar në kandidat me profil të lartë publik dhe mbështetje të gjuhës qytetare në përpjekje për të përballuar sfidat e partisë në pushtet. Para ambienteve të SPAK-ut, Sali Berisha vijoi me akuza të rënda ndaj kreut të prokurorisë së posaçme Altin Dumani dhe kryeministrit Edi Rama, duke i lidhur me çështje që sipas tij lidhen me pastrimin e parave dhe korrupsionit. Ai publikoi gjithashtu një dokument të policisë greke për gjyqtaren Irena Gjoka, ndërsa u tregua i rezervuar për kandidatin e opozitës në Bashkinë e Tiranës. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha, edhe pse nën mas sigurie nga SPAK, nuk i ka kursyer akuzat ndaj institucioneve të drejtësisë dhe qeverisë. Në një dalje publike përpara ambienteve të prokurorisë së posaçme, ai sulmoi kreun e SPAK-ut Altin Dumani, duke e cilësuar mercenar të kryeministrit Rama dhe duke i rikujtuar një tjetër çështje të njohur si dosja Ruba, e cila sipas tij përmend edhe emrin e vet Edi Ramës në dokumentet e gjykatave belge. Bën që shqiptarët të mësojnë për Arubën nga prokuroria italiane, të mësojnë për Arubën nga gjykata belge, kurse ky llum njerëzor që ka integritetin e një kriminali, fsheh një nga skandalet më të mëdha në historinë e një shteti. I them, natyrisht ky është një peng i parave të krimit që ka la dhe ka shtruar në pronat e tij dhe nuk i justifikon. Gjithashtu një dokument të policisë greke të datës 24 nëntor 2022, për të cilën pretendoi se vërteton dëbimin nga territori grek të gjyqtares Irena Gjoka me akuzën e falsifikimit të vizave. 24 i 12/2002, me të cilën policia greke vërteton se e ka përzan Irena Gjokën nga territori i shtetit grek si falsifikatore vizash. Pra, Irena Gjoka është futur në Greqi duke falsifikuar vizën. Këtu e keni greqisht dhe shqip. Për kthimin në shqip. Kjo është gjykatësia që gjykon dosjen e ish presidentit, ish kryeministrit dhe ish kryetarit të parlamentit. Megjithatë, përballë interesit të mediave, Berisha u tregua më i përmbajtur kur u pyet për kandidatin e opozitës në Bashkinë e Tiranës. Të garantoj që gjerë tani Partia Demokratike ka jo një, po të paktën 12 ose 13 kandidat. Të garantoj për këte. Të lutem, se kush do jetë, do përcaktohet nga koalicioni dhe aleatët dhe jo vetëm nga unë. Sigurisht unë kam zërin tim, por këto do t'i merrni vesh në vazhdim.
Në samitin e Brno-Brijunit që u zhvillua në Sloveni u theksua rëndësia e bashkëpunimit rajonal dhe përshpejtimit të procesit të integrimit evropian për vendet e Ballkanit Perëndimor. Presidenti Bajram Begaj, bashkë-organizatori i samitit, nënvizoi se rajoni ka bërë përparime të dukshme në fushën e sigurisë, ekonomisë dhe marrëdhënieve dypalshe, por se nevojitet më shumë koordinim përballë sfidave të përbashkëta. Brno-Brijuni, një platformë e rëndësishme bashkëpunimi në nivel presidencial, mblodhi liderët e Ballkanit Perëndimor për të diskutuar mbi proceset integruese drejt Bashkimit Evropian dhe sfidat që rajoni po përballet në kontekstin e zhvillimeve globale të sigurisë. Në fjalën e tij, presidenti Bajram Begaj, si bashkëorganizator i samitit me homologët kroat dhe sloven, theksoi se Ballkani Perëndimor ka bërë hapa të rëndësishëm përpara në drejtim të forcimit të marrëdhënieve ekonomike, bashkëpunimit rajonal dhe sigurisë. Ai nënvizoi se bashkëveprimi ndërmjet vendeve të rajonit është çelësi për stabilitet dhe zhvillim të qëndrueshëm. Megjithatë, rajoni ynë përballet me sfida të sigurisë, të cilat kërkojnë rritje të bashkëpunimit dhe koordinim më të ngushtë mes nesh. Plani i rritjes i Bashkimit Evropian për vendet e rajonit tonë përbën një mundësi të çmuar për zhvillimin ekonomik, pasi krijon akses në instrumenta financiare të Bashkimit Evropian, lehtësira tregtare dhe programe të përbashkëta për zhvillim. Presidenti Begaj e përmbylli fjalën e tij duke theksuar se aspirata e Shqipërisë për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian nuk është vetëm një objektiv politik, por një mision kombëtar. Samiti Brno-Brijunit mbetet një nga forumet më të rëndësishme të bashkëpunimit rajonal që prej krijimit të tij në vitin 2013 duke shërbyer si ur komunikimi ndërmjet vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian. Prokurori Glodian Brao është i pari që ka dorëzuar platformën për drejtimin e prokurisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për të pasuar Altin Dumanin, mandati i cilit përfundon në dhjetor. Brao, aktualisht shef i seksionit kundër korrupsionit në prokurinë e posaçme, njihet për përfshirjen e tij në disa nga dosjet më të bujshme të drejtësisë shqiptare, përfshirë çështjen e Gërdecit dhe dosjen e njohur si 5D. Në garën për drejtimin e prokurisë së posaçme, emri i parë që ka zyrtarizuar kandidaturën është ai i prokurorit Glodian Brao. Ai ka dorëzuar platformën e tij për drejtimin e SPAK-ut në Këshillin e Lartë të Prokurorisë, duke u bërë kështu kandidati i parë që shpalos vizionin për fazën e re të kësaj strukture. Brao, aktualisht shef i seksionit kundër korrupsionit në prokurinë e posaçme, njihet për përfshirjen e tij në disa dosjet më të bujshme të drejtësisë shqiptare, përfshirë çështjen e Gërdecit dhe dosjen e njohur si 5D. Në platformën e tij, Brao pritet të parashtrojë prioritetet për forcimin e hetimeve ndaj korrupsionit në nivele të larta dhe rritjen e transparencës në raport me publikun. Sipas afateve të përcaktuara nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë, dita e mërkurë 8 tetor është afati i fundit për dorëzimin e platformave nga të gjithë kandidatët që synojnë të drejtojnë qeverinë prokurorëve. Burimet nga KLP-ja bëjnë me dije se disa prokurorë të tjerë të SPAK-ut kanë shprehur interes për të konkuruar, por në ditët në vijim do të mësohet zyrtarisht se sa prej tyre do të formalizojnë kandidaturat. Mandati i drejtuesit aktual, Altin Dumani, përfundon në 19 dhjetor, datë pas së cilës ai do të vijojë detyrën si prokuror në SPAK. Dumani drejtoi strukturën për 3 vite, pas një ngjarje të ngushtë me kolegun e tij Edvin Kontilli në dhjetor të vitit 2022. Zgjedhja e drejtuesit të ri të SPAK-ut pritet që të jetë një nga proceset më të rëndësishme për sistemin e drejtësisë, që do të përcaktojë drejtimin e goditjes ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar për vitet në vijim. Ish-presidenti Ilir Meta ka depozituar ankimim në masën e sigurisë për arrest me burg në gjykatën e apelit posaçëm kundër korrupsionit 2 muaj pas arrestimit të tij për akuza korrupsioni, pastrim parash dhe fshehje të pasurisë. Ish-presidenti i Republikës Ilir Meta ka dorëzuar sot ankimim ndaj masës së sigurisë arrest me burg në gjykatën e apelit posaçëm kundër korrupsionit. Ankesa u paraqit nga avokati mbrojtës në sekretarinë e gjykatës së shkallës së parë, ndërsa pritet që data për shurtimin e saj të saktohet në ditët në vijim. Vendimi i gjykatës së shkallës së parë për arrest në burg ishte marrë në 21 tetor të vitit kaluar, më njëherë pas arrestimit të Metës, i cili akuzohet për korrupsion të kryer në bashkëpunim në 3 raste, si dhe për pastrim parash dhe mosdeklarim të fshehjes së pasurisë. Në datën 8 gjykata e lartë do të shqyrtojë sërish rekursin e ish-presidentit për prishjen e vendimeve të gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe të apelit për masën e sigurisë. Ndërkaq, në hetim në të njëjtën akuzë është edhe Monika Kuremadhi, ish-bashkëshortja dhe bashkëpunëtorja e Metës, me cilën ndodhet aktualisht në proces divorci. Por Kuremadhi, gjykata e posaçme ka vendosur masën e sigurisë detyrim paraqitje. Ky zhvillim vjen ndërsa procesi gjyqësor ndaj ish-presidentit dhe ish-bashkëshortes së tij vazhdojnë të tërheqë vëmendjen e opinionit publik dhe mediave kombëtare.
Prokuroria e Tiranës ka lëshuar urdhër arrest për mjekët Roland dhe Ina Xhaxho dhe Marta Gines nën dyshimin e vrasjes nga pakujdesia pas ndërhyrjes zyrtare që i kushtoi jetën 3 vjeçarit Brian Spahiu. Ekspertët italian kanë konstatuar shkelje të rënda të mjekësisë. Sipas tyre, 3 vjeçari humbi jetën nga shoku septik i rënd që solli më pas insuficiencën progresive të shumë organeve. Pas ngjarjes tragjike që tronditi kryeqytetin ku një i mitur 3 vjeçar humbi jetën pas një ndërhyrje dentale në klinikën Splendid në Tiranë, janë lëshuar urdhër arreste për mjekët Roland dhe Ina Xhaxho, babi bi, si dhe për Marta Ginën në ndyshimin e veprës penale vrasje kryer nga pakujdesia. Hetimi filloi më njëherë pas marrjes së ekspertizës mjekoligjore nga Italia, e cila analizon shkaqet e vdekjes së të miturit 3 ditë pas ndërhyrjes kirurgjikale në klinikën e mjekut Roland Xhaxho. Ekspertiza e parë gatitur në nëntor 2023, kishte konkluduar se shkak i vdekjes ishte mbidoza e narkozës që shkaktoi mosfunksionimin e organeve vitale, por prokuroria e konsideroi raportin të paplot dhe të pasakt duke kërkuar riekspertim. Në njoftimin zyrtar, prokuroria shpjegon se mungojnë ekspert të fushës për të dhënë përgjigje për të gjitha pyetjet e hetimet dhe se mjekët specialistë në vend përfshirë Roland Xhaxhon mund të jenë në konflikt interesi. Për këtë arsye vendos që ekspertiza e re të kryhet nga specialistë huaj për të siguruar një hetim të pavarur dhe të paanshëm. Në përgjigje të akt ekspertizës, ekspertët italian kanë konstatuar shkelje të rënda të mjekëve. Sipas tyre, 3 vjeçari humbi jetën nga shoku septik i rënd që solli më pas insuficiencën progresive të shumë organeve. Gjatë ndërhyrjes dentare dhe procedurës së anestezisë nga ana anestezistit dhe stomatologëve që kanë trajtuar të miturin, janë konstatuar shkelje të rënda të protokolleve mjekësore ndërkombëtare dhe praktikave më të mira mjekësore, të cilat ka një lidhje shkaksore të drejtë për drejtë me vdekjen e tij. Ngjarja ka tronditur jo vetëm familjen e viktimës, por edhe opinionin publik, duke ngjatur shqetësim për sigurinë e fëmijëve gjatë ndërhyrjeve dentare dhe për rregulloren e praktikave mjekësore private në vend. Autoritetet po vijojnë hetimet për të përcaktuar përgjegjësitë ligjore të gjithë të përfshirëve dhe për të marrë masat e nevojshme në kuadër të ligjit. Një shtetas shqiptar është ekzekutuar në një atentat mafioz në Kolumbi. Viktima identifikuar si Artur Tushi u qellua për vdekje në një sulm të organizuar në një zonë të frekuentuar të qytetit, ndërsa policia ka arrestuar autorin e dyshuar të krimit. Një shqiptar ka humbur jetën të dielën pasdite në qytetin e Medellin të Kolumbis si pasojë e një atentati për motive mafioze. Viktima është identifikuar si Artur Tushi, i lindur në Shqipëri, por me dokumente të Ekuadorit. Ai u qellua për vdekje në një sulm të mirë organizuar që ndodhi në rrugën El Paplado, pranë qendrës tregtare Santa Fe, një nga zonat më të njohura të qytetit. Sipas mediave lokale, autori i atentatit u kap menjëherë nga policia kolumbiane, teksa po tentonte të largohej me motor nga vendngjarja. Në momentin e ndalimit ai mbante ende me vete armën e zjarrit që kishte përdorur për të kryer vrasjen. Hetimet e para të autoriteteve dyshojnë se bëhet fjalë për një vrasje me pagesë të porositur për motive ende të paqarta. Nga të shtënat mbeti i plagosur dhe një gruaj që ndodhej pranë viktimës, e cila u transportua me urgjencë në spital. Ende nuk dihet nëse kjo kishte lidhje me shqiptarin apo ishte kalimtar e rastit. Dëshmitarë në vendngjarje kanë treguar për momentin e tmerrit që pasuan krismat, ndërsa njëri prej tyre ka pohuar se autorët e dyshuar kërkuan vetëm emrin e personit dhe pasi e konfirmuan kryen atentatin pas një hezitim. Ngjarja ka tronditur komunitetin lokal dhe ka tërhiqur vëmendjen e mediave kolumbiane për shkak të mënyrës së ekzekutimit që ngjason me atentate tipike mafioze. Policia dhe prokuroria e Medellinit kanë nisur një hetim të gjerë për zbardhjen e plotë rrethanave dhe identifikimin e personave që mund të kenë urdhëruar vrasjen e shqiptarit Artur Tushi. Deri më tani autoritetet nuk kanë bërë të ditur motivin e saktë të krimit, por pista e lidhjeve me botën e krimit ndërkombëtar nuk përjashtohet. Gjykata penale e Tiranës ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg për Alin Demushin, i akuzuar për vrasjen me thik të 40 vjeçarit Hajdari Ismail Geci në zonën e Babrus. Pavarësisht pretendimeve të mbrojtjes së krimi ishte i çastit dhe pa paramendim, togat e zeza nuk i morën parasysh argumentet e avokatit duke lënë të riun në qeli.
Në seancën e zhvilluar këtë të hënë në gjykatën penale të Tiranës, trupi gjykues vendosi të lërë në burg 38 vjeçarin Arlin Demushi, autorin e dyshuar të vrasjes së ndodhur disa vite më parë në Babru, ku mbeti i vrarë me thik 40 vjeçari Hajdar Ismail Gecaj. Gjatë seancës Demushi zgjodhi të mos flasë, ndërsa fjalën e mori avokati i tij mbrojtës, i cili pretendoi se ngjarja ishte pasojë një konflikti të çastit dhe se klienti i tij kishte vepruar në gjendje të tronditjes psikologjike. Nuk ka pasur paramendim për të kryer vrasjen. Ata njiheshin dhe kishin marrëdhënie të mira, madje viktima ka qenë i ftuar në banesën e Demushit. U shpreh avokati duke kërkuar një masë më të butë sigurie, por gjykata nuk pranoi argumentet e mbrojtjes duke vlerësuar se provat e paraqitura nga prokuroria janë të mjaftueshme për ta mbajtur të pandehurin në qeli. Sipas hetimeve paraprake, pas një debati të momentit, Demushi ka goditur me thik Ismail Gecin duke i shkaktuar plagë të rënda që i morën jetën në vend. Trupi i viktimës u gjet disa orë më vonë në anë të rrugës në Babru, ndërsa autori u arrestua nga policia brenda një apartamenti në qytetin e Durrësit. Prokuroria e Tiranës e ka akuzuar 38 vjeçarin për vrasje me dashje dhe mbajtje pa leje e armëve të ftohta, ndërsa hetimet po vijojnë për të zbuluar motivet e plota të konfliktit. Gjykata e Tiranës ka vendosur masën e sigurisë për dy vëllezërit Deni dhe Kane Selimdhari të arrestuar pas dhunimit të një efektivi policie. Vendimi erdhi pas kërkesës së prokurorisë që kërkoi masa të diferencuara për shkak të rrethanave dhe moshës së të pandehurve. Gjykata e Tiranës ka lënë në burg Deni Selimdharin dhe ka caktuar masën e sigurisë të tyrin paraqitje për vëllain e tij, Kane Selimdharin, pas incidentit të ndodhur 2 ditë më parë, ku të dy akuzohen për goditje ndaj një punonjësi të policisë gjatë shoqërimit në komisariat. Seanca gjyqësore u zhvillua këtë të hënën në masa të rrepta sigurie dhe u drejtua nga gjyqtarja Olketa Lice, e cila miratoi kërkesën e prokurorit të çështjes, Ndini Tavani. Organi i akuzës kërkoi që Deni Selimdhari të qëndronte në burg për shkak të veprimeve të dhunshme ndaj policisë, ndërsa për Kane vetëm 18 vjet të aplikoi një masë më e lehtë sigurie. Në seancë u bë ditur se gjatë shoqërimit në ambient të komisariatit, dy vëllezërit kishin kundërshtuar me forcë punonjësit e policisë duke dëmtuar derën e dhomës dhe shoqërimin dhe duke thyer kamerën e sigurisë. Për pasojë, ndaj tyre janë ngritur akuza për kundërshtim të punonjësve të policisë dhe shkatërrim të pronës publike. Prokurori Tavani argumentoi se sjellja e të rinjve tregon rrezikshmëri shoqërore, por në rastin e Kenit, mosha e re dhe mungesa e precedenteve penale justifikon masën më të butë të detyrimit për paraqitje. Pas shqyrtimit të provave dhe dëshmive, gjykata pranoi kërkesën e akuzës duke lënë në burg Deni Selimdharin, ndërsa Kane Selimdharin do duhet që të paraqitet periodikisht në polici deri në përfundim të hetimeve. Policia e Tiranës ka arrestuar Fation Kuçin, 38 vjeç, pasi dyshohet se ka ndezur zjarr të bimët pranë automjetit të shtetasit iniciale MG, duke e dëmtuar atë pjesërisht. Një 54 vjeçar që e shoqëronte po hetohet për moskallëzim krimi. Pamjet e kamerave të sigurisë tregojnë momente kur shtetasi Fation Kuçi zbret nga një automjet i shoqëruar nga një 54 vjeçar dhe ndez zjarr pranë automjetit të shtetasit iniciale MG. Si pasojë, automjeti u dëgjoi pjesërisht, duke shkaktuar panik tek kalimtarët dhe banorët e zonës. Menjëherë pas sinjalizimit të incidentit, shërbimet e komisariatit policisë numër 7 nisën aksionin e koduar motivi. Policia identifikoi dhe vuri në pranga Fation Kuçin, 38 vjeç, i cili do të përgjigjet për veprën penale, dëmtim i pronës me zjarr. Ndërkohë, personi që e shoqëronte 54 vjeçarin po procedohet në gjendje të lirë për veprën penale, moskallëzimi i krimit, pasi nuk njoftoi autoritetet për incidentin. Materialet procedurale janë referuar prokurorisë së Tiranës, e cila do të vijojë hetimet për të përcaktuar shkakun e zjarrit dhe përgjegjësitë për kacë. Zyra Korra, 44 vjeç, është ndaluar nga policia pas kallëzimit për kërcënim dhe përfitim parash nga një shtetase nëpërmjet rrjeteve sociale. Hetimet paraprake tregojnë se Korra i ka marrë fillimisht 5.000 euro një shtetaseje 39 vjeçare duke kërcënuar se do të publikonte apo dishte dokumentacionin e saj të parrregullt grek. Më pas, në presion të vazhdueshëm dhe kërkesa për 50.000 euro të tjera, viktima vendosi të kallëzoj rastin në polici. Një ngjarje e pazakontë ka tronditur qytetin e Sarandës, ku një 44 vjeçare është arrestuar nga policia pasi dyshohet të ketë shantazhuar dhe kërcënuar një shtetase për përfitime parash. Pas hetimeve të seksionit për hetimin e krimeve ndaj pasurisë në drejtorinë e prokurorisë pranë gjykatës së Sarandës, Zyra Korra akuzohet për veprën penale, shtrëngim me anë të kanosjes ose dhunës për dhënje pasurie. Hetimet paraprake tregojnë se Korra i ka marrë fillimisht 5.000 euro shtetases 39 vjeçare duke kërcënuar se do publikonte apo dishte dokumentacionin e saj të
rregull grek. Më pas në presion të vazhdueshëm vjen kërkesa për 50.000 euro të tjera. Viktima më pas vendos ta kallëzojë rastin në polici. Policia pas një hetimi të shpejtë identifikoi dhe ndaloi 44 vjeçarin duke i komunikuar akuzën dhe duke nisur procedurat ligjore për veprime të mëtejshme. Materialet procedurale janë referuar pranë prokurisë dhe primeve ligjore të mëtejshme. Ngjarja evidenton rritjen e krimeve nëpërmjet rrjeteve sociale dhe rëndësinë e bashkëpunimit me autoritetet për parandalimin e këtyre veprimeve kriminale, duke siguruar mbrojtje për qytetarët dhe respekt të ligjit. Të nderuar teleshikues, do të njihemi me parashikimin e motit. Territori shqiptar për datën 7 tetor pritet të vijë me mot të paqëndrueshëm, do të ketë alternime mes kthjellimesh dhe vranësirash, ndërkohë që rreshje të dobëta lokale, shiu nuk përjashtohen më shumë në zonat malore dhe verilindore. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 5 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale mund të arrijë rreth 18 gradë Celsius në zonat e ulta dhe qendrore. Gjatë ditës pritet të ketë rreth 5 deri në 6 orë diell me periudha rejesh dhe kthjellimesh të alternuara. Era pritet të fryjë mesatare nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 4 deri në 6 metra për sekond. Në Bregdet mund të arrijë deri në 7 metra për sekond. Deti do të ketë dallgëzim të ulët deri mesatar rreth 2 deri në 3 ball. Indeksi ultraviolet për Tiranën më 7 tetor 2025 mund të jetë mesatar rreth 3 deri në 4. Sipas burimeve astronomike tipike për këtë periudhë, lindja e diellit në Tiranë më 7 tetor pritet të jetë rreth orës 06:37 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 18:21 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër 9 deri në 18 gradë Celsius. Kukës 6 deri në 14 gradë Celsius. Peshkopi 5 deri në 13 gradë Celsius. Tiranë 8 deri në 18 gradë Celsius. Durrës 10 deri në 17 gradë Celsius. Kavaj 9 deri në 17 gradë Celsius. Elbasan 8 deri në 17 gradë Celsius. Berat 8 deri në 18 gradë Celsius. Korç 5 deri në 12 gradë Celsius. Vlorë 10 deri në 17 gradë Celsius. Gjirokastër 7 deri në 15 gradë Celsius. Sarand 10 deri në 17 gradë Celsius. Territori i Kosovës për datën 7 tetor 2025 pritet të ketë mot kryesisht me vranësira dhe rreshje lokale, shiu të dobëta ose spërkatje. Në pasditë mund të ketë përmirësime të përkohshme me kthjellime të pjeshme. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në -1 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale mund të arrijë 5 gradë Celsius. Era pritet të fryjë lehtë nga drejtimi verior me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinën më 7 tetor 2025 pritet të jetë i ulët rreth 2. Sipas burimeve astronomike tipike për këtë periudhë, lindja e diellit në Prishtinë më 7 tetor do të jetë rreth orës 06:32 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 18:14 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovica -1 deri në 4 gradë Celsius. Podujev -1 deri në 4 gradë Celsius. Skënderaj -1 deri në 4 gradë Celsius. Pej 0 deri në 5 gradë Celsius. Prishtinë 1 deri në 5 gradë Celsius. Gjakov 0 deri në 5 gradë Celsius. Malishev -1 deri në 4 gradë Celsius. Gjilan 1 deri në 4 gradë Celsius. Ferizaj -1 deri në 4 gradë Celsius. Kaçanik -1 deri në 4 gradë Celsius. Suhare 0 deri në 5 gradë Celsius. Prizren 0 deri në 5 gradë Celsius.
Ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Për më shumë zhvillime dhe informacione, klikoni në faqen tonë zyrtare drita.tv. Mund na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale, Facebook, Instagram, YouTube, ku jemi me përditësime në çdo kohë. Vazhdoni të qëndroni në shoqërinë e programacionit Drita Televizion, bashkë me u takofshim në edicione të tjera.